Spekulimet pas vrasjes së Liridona Ademajt reagon ashpër edhe Vëllai Behgjet Pacollit për shkak të afërsisë dhe njohjes që kishte pasur me çiftin pas rastit të vrasjes së Liridona Ademajt nëpër studio të ndryshme televizive, sidomos në Shqipëri. Është përmendur edhe emri Behgjet Pacollit, ish-presidenti i Kosovës në një reagim të fundit, ka premtuar përballje gjyqësore me Arian Currin, opinionist nga Shqipëria i cili ka spekuluar rreth emrit të Behgjet Pacollit, kur kanë kaluar disa ditë nga rasti vrasjes dhe pas vërshimit me spekulime rreth rastit, ka reaguar edhe vëllai Behgjet Pacollit Selimi. Ai ka thënë se për vite me radh familja Pacolli po sulmohet nga individ të ligë me sajesat pista njerëz që sipas Selim Pacollit s'njohin as kod etik, as ligj dhe as zakon. Selim Pacolli ka thënë se ka ardhur koha që këtyre idiotëve tu tregojmë se jemi të pathyeshëm dhe të pamposhtur. Në reagimin e tij, tutje Pacolli ka thënë se ka ardhur koha të tregojmë se familja ka meshkuj që nuk llogarisin çmim për të mbrojtur nderin e familjes që e kanë të trashëguar ndër breza. Ja dhe reagimi plot. Për më shumë se një çerek shekulli, në mënyrë permanente, sistematike dhe të sinkronizuar, po sulmohemi në forma dhe sajesat pista nga individ të ligj të dështuar, kompleksiv, ziliqar dhe të paralizuar në jetë. Njerëz që nuk njohin as një kod etik, ligj e zakon njerëzor. Për kundër rezistencës dhe durimit homerian, e keqja dhe poshtërsia tyre ka arritur majat dhe kufit e durimit human. Ka ardhur pika kur këtyre idiotve tu tregojmë se jemi të pathyeshëm dhe të pamposhtur, ka ardhur koha tua tregojmë vendin. Tu tregojmë se kemi meshkuj që nuk llogarisin çmim për të mbrojtur nderin e familjes që e trashëguam ndër breza. Jemi mundue të shërbejmë paqes dhe mirëkuptimit, por si duket qenkemi keq kuptuar. Jo, gabim keni bërë llogaritë.